Situata virusale në Libër ka sjell një shtim të lartë të numrit të prekurve kryesisht tek fëmijët. Mjekët e Spitalit Rajonal Libër bëjnë dije se numri të prekurve ka qenë i lartë gjatë muajit janar dhe vazhdon të jetë. 70 vizita kryen repartin e pediatrisë në këtë spital shtudit. Mjeku pediatër Filip Cfaku thotë se është vënë re që të prekurit karakterizohen nga temperatura e lartë dhe probleme me rrugët e frymarrjes. Rastet më të rënda kanë qenë tek fëmijët deri në 3 muajsh, ndërsa grupmosha e prekur shkon deri në 14 vjeç. Situata nga virozat ka qenë mjaft e ngarkuar, ka një shtim të rasteve me temperaturë të lartë që shkon nga 39-40. Kjo situatë vazhdon që prej 2-3 javësh. Janë prekur të gjitha moshat, duke fillu nga fëmit e vitit par tjetës, deri moshën 14-15 vjeç. Komplikacione më të rënda ka pas në fëmit e 2-3 muajve të par, kanë ardhur fëmi me bronkiolit, me insuficiencë respiratore, të cilët kanë pas të domosdoshme trajtimin në spital. Prej ditës vazhdon një fluks prej 60-70 vizitash në ditë. Një pjesë e mirë rasteve komplikohen me infeksione e trurit sipërme dhe të poshtme të frymarrjes, për cilët ka qenë e domosdoshme dhe hospitalizimi dhe trajtimi i tyre në repartin e pediatrisë. Nga ana tjetër, Cfaku këshillon që nuk duhet të neglizhohen shenjat të kësaj viroze, ku i kërkon prindërve që të kontaktojnë menjëherë me mjekun specialist në mënyrë që të mos lejoj agravimin e sëmundjes. Unë i këshilloj, ka dy tendenca. Tendenca e parë të marrin antibiotik që në ditën e parë ose dytë të shfaqjes temperaturës, gjë që është e gabuar, po ka dhe një tendencë tjetër që një pjesë e familjarve i mbajnë fëmijët të 4-5 ditë me temperaturë, pa konsult në mjeku dhe pa vizitën dhe pa e nda rastin është viroz apo është në infekcion tjetër që jep temperaturë. Pra, diagnozën virozën nuk mund të vendosë vetë familjari, por në bashkëpunim me mjekun e familjes dhe pastaj në varësit gjendjes duhet të veprohet. Por, 2-3 ditë të para, në mënyrë absolute, në mënyrë kategorike, nuk duhet të merret antibiotikë. Viroza, shumicën e rasteve janë viroza, por brënda kuadrit të gjendjeve me temperaturë, veç virozave mund të ketë edhe raste tjera, tonsilite, laringite, bronkopneumoni, që për cilat të thash edhe njëherë duhet të përcaktojë mjeku specialist diagnozën, jo familjari. Reparti i pediatrisë në Spitalin Rajonal Libër është thuajse i të mbushur me fëmijë të shtruar, të cilët i kanë patur të rënda komplikacionet si pasojë e virozës së tanishme.